Shikues të Tribuna Channel, mirë mbrëma, falim deri që jeni me politikë sonte. Do të flasim për sistemin e drejtësisë në vend. Ka pasur pak zyrtar, për të mos thënë asnjë, që është reprezentuar në emisionet televizive pas vdekjes enigmatike, ende të pasqaruar, pas bardhut të Astrid Deharit në qendrën e paraburgimit në Prizren. Çka realisht ka ndodhur me këtë rast, deri ku kanë rrit hetimet? A do duhet dhënë dikush përgjegjësi në zinxhirin e hierarkisë së Ministrisë së Drejtësisë, nga shërbimi korrektuese tutje, si është sistemi jonë i burgjeve, dhe përgjegjësi sistemi jonë i drejtësisë, çka realisht po bëhet për zbardhjen e fatit, për zbardhjen e fatit pa gjeturve, janë disa nga çështjet të cilat ne do t'i bisedojmë me të ftuarin tonë për sonte. Ndjekim fillimisht prezantimin e tij dhe kthehemi vazhdojmë bashkë bisedën. Florian Dushi, zëvendës Ministër i Drejtësisë, nga viti 2004 është antar i Këshillit të Përgjithshëm të LDK-s, megjithëse pjesë e strukturave të kësaj partie është që nga mosha rinis. Për kohë të gjatë ishte antar i Komisionit Qendror Zgjedhor, ndërsa më herët ka shërbyer si sekretar i përhershëm në Ministrinë e Drejtësisë, si dhe këshilltar i lart politik i ish-ministres Nekibe Kelmendi. Ka mbaruar studimet në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës, ku ka marrë titullin Master i Shkencave Juridike në drejtimin kushtetues administrativ. Me 2013 ka publikuar librin Sprova zgjedhjeve në Kosovë nga legjislacioni të rezultatet, ndërsa në vazhdimsi është i pranishëm me publikime dhe vështrime të ndryshme analitike në revista profesionale dhe në media. Sonte në politik, do të flasë jo vetëm për sistemin e drejtësisë, për gjendjen në përburgje, por edhe për shumë aspekte tjera politike. Zotë Dushi, faleminderit që jeni në politikë sot në Tribuna Channel. Faleminderit për ftesën. Zyrtari i parë politik që flet pas vdekjes së zotit Deharit, Astrid Deharit në paraburgun e Prizrenit, një çështje e cila u shndrua realisht një problem politik. Kemi vetvendosjen që e ka cilësuar tashmë si këta si vrasje dhe institucionet përgjegjëse të shtetit, cilat insistojnë në përfundimin e procesit të hetimeve në pritjen e rezultateve të tyre. Çka realisht ndodhi dhe deri ku kam rritë procesi? E para që dëshiroj të them me këtë rast është që vdekja e Astritit në qendrën e paraburgimit në Prizren është përgjithsisht një ngjarje e rëndë. Një ngjarje e rëndë që në një farë forme ka ngritë mjaft dilema, mjaft shqetësime tek opinioni i gjerë në Kosovë, dhe veçmas tek ne si institucion që në një farë forme menaxhojmë me sistemin e burgjeve në Kosovë. Ajo që farë dëshiroj të themun që në fillim është që sinqeresht i shpreh ngushëllim familjes, sepse vërtet është rasti i rëndë dhe është rasti i dytë në familjen Dehari që ndodhë dhe ne gjithë duhet të provojmë t'i kuptojmë si familje, ndoshta edhe dhimbjen e tyre, dhe t'japim kontributin ton që t'lehtësojmë dhimbjen dhe jo të ndodhe kundërta. Ajo çfarë ka ndodhur atë ditë, mendoj që prej momentit të vdekjes dhe deri në ditët e sotme, kemi mjaft zëra të cilët flasin dhe trajtojnë këtë çështje dhe të mënyrë jo korrekte dhe jo profesionale. Sepse qasja emocionale, qasja impulsive në raport me këte nuk i shërben qëllimit ton të gjithve. Dhe qëllimit të gjithve konsideroj që është zbardhja e këti rasti, gjetja e shkaqeve të vdekjes së Astritit në qendrën e paraburgimit në Prizren. Pra zbardhja e këti rasti, cila do qoftë në mënyra si pas të cilës kemi vdekje në një të riu në qendrën e paraburgimit në Prizren. Ajo që farë unë do të kërkoja, ajo që farë unë do të thosha në këtë fazë, është që të presim organet kompetente, të presim organet profesionale që të japin mendimin e tyre, të dhejnë fjallën e tyre për mes raporteve të tyre, qoftë kur flasim për policin dhe prokurorin, raporteve të tyre të hetimit, qoftë për kur flasim për procesin e autopsisë i cili është zhvilluar në institutin e mjekësisë ligjore që po ashtu menaxhohet nga Ministria e Drejtësisë, një proces i cili është zhvilluar në një transparencë të plotë, sipas kërkesës së familjes, me pjesëmarrje edhe të mjekëve të tjerë të cilët kanë qenë aty dhe gjatë gjithë
procesit të zhvillimit autopsis dhe kanë biseduar me ekspertët tonë mjeku ligjor, kanë shtruar pyetje, janë hequr një pjesë e madhe dilemave konsideroj dhe ne këto ditë shumë shpejt e presim edhe raportin përfundimtar. Ajo çfarë unë edhe njëherë dëshiroj ta përsëris është që në këtë fazë nuk është mirë që të shërbehemi me thashe thëme, të shërbehemi me gjysëm fakte, të shërbehemi nga njerë me pavërteta, vetëm sa për të shfrytzu në kuptimin e nevojave politike ditore që mund të kemi, subjektet politike apo individet. Po i referuar një lëvizjesve të vendusit që tashmë, si që tashmë në hyrje, i është referu këti akti si vrasje. Ka cilësu njëjtë edhe familja dhe lëvizjesve të vendusit, realisht. Po ne duhet provojmë të kuptojmë dhimbjen, sidomos të familjes flas, por me gjitha ta nëse qëllimi jonë është zbardhja e vërtetës rreth këtij rasti, atëherë ne duhet të japim kontributin tonë, të presim këto raporte, të presim këto rezultate, dhe nëse eventualisht do të kemi vërtetje në pjesën e punës profesionale që kanë zhvilluar këto organe, atëherë me të drejtë mund të ofrojmë vërtetje, sugjerimet tona, familja, ekspertët tjerë, të fushave përkohëse dhe gjithkusht tjetër, edhe përfaqësues subjekteve politike, pse jo. Mirë, po në këtë fazë nuk ka të drejtë askush të jetë kaq paragjykues ndaj institucioneve të shtetit, të cilat janë në fazën preliminare të mbledhjes së informacioneve dhe të përpilimit të raporteve rreth këtij rasti. Megjithatë, në ditën kur raportua vdekja e zotit Dushi, kishim një raport, një deklaratë nga kreu i policisë së Prizrenit, zotri Krasniqi, i cili tha që është, domethënë, e cilësoi rastin si vetvrasje dhe realisht, duke thënë që ka përdorur një numër të madh medikamenteve. Në ndërkohë raportet e tjera thanë që ishte asfiksie, së mungesë oksigjenit e tjerë e tjerë. Kishim një lëmsh edhe në sa i takon raporteve të ndryshme të institucioneve, të mekanizmeve të ndryshme të sigurisë në vend dhe asaj të Ministrisë së Drejtësisë në anën tjetër sa i takon rastit. A kanë qenë këtu gjitha bashk një si thush shkëndi që ka provokuar në anën tjetër familjen, pastaj edhe këtë pjesën tjetër politike që ju referuat dhe po thoni që janë ngutur në deklarime? Po nuk do të komentoja deklarimet edhe pse zyrtari për cilin flisni i ka mohuar këto. Është deklaruar... Është raportu s'paku, po i referuar me gjithmonë në raportet e media. Është deklaruar këto ditë që ai nuk ka thënë asnjëherë ashtu. Me gjitha te, unë flasë për Ministrinë e Drejtësisë dhe si Ministri e Drejtësisë, gjatë gjithë kohës kemi provuar që t'jemi të jetë korrekt me informacionet të cilat i japim për opinionin. Dhe kemi thënë në vazhdimësi që pjesa e hetimit që ka të bëjmë me shkaqet që kanë quar në vdekjen e Astritit, me mënyrën e vdekjes dhe gjithçka tjetër është pjesë e hetimit që duhet të bëjnë policia e Kosovës, prokuroria e Kosovës. Pjesën tjetër, ne si Ministri e Drejtësisë, ashtu si që përmenda dhe më parë, gjitha çfarë kanë kërkuar nga Instituti Mjekësisë Ligjore kemi ofruar. Pra një proces krejtësisht transparent. Ka ndodhur për herë të parë në historikun e Institutit Mjekësisë Ligjore që gjatë zhvillimit të autopsisë t'jenë prezent 22 persona. 22 persona në një ambient dhe të shterin gjitha dilemat, pyetjet të cilat ata kanë ngritur aty bashkë me ekipin, sepse ka qenë ekip i ekspertëve mjeku ligjor të Kosovës, dhe nën monitorimin përveç tjerash edhe të ekspertëve mjeku ligjor antropologëve nga Euleksi. Kemi edhe një rrethon tjetër që realisht nuk mori një përgjigje adekuate, rrëdhën pamjet e kamerave të sigurisë brenda burgut. Rrethona normale, zoti Dushi, kush a do duhej e publikuar ato pamje? A është brenda kodit etik, ta themi, publikimi atyre pamjeve, për deri sa të njëtë atë pamje realisht do duhej të ishin pjesë, ose janë pjesë e hetimit që po e bën prokuroria bashkë me policinë? Nga kanë rrjedhë realisht, dhe a ka marrë Ministria Drejtësisë Mosa në raport me shërbimin korrektus Kosovës, se si kanë rrjedhë këto publikime jashtë? Ju them të vërtetën, ju falë... Ishte edhe një moment kthese realisht, dhe më dhëmë publikimi i pamjeve, vetë sa nxiti reagimin e pjesës tjetër. Ju falët për etikën këtë rast, dhe unë mbleni të them që pas ngjarjes tragjike do ta quaja, shumë njerëz janë sjellur me shumë pak etikë në raport me rastin. E them këtë sepse prapo i kthejmë, kemi qenë të jo tolerant,
padurueshëm kuptimin e pritjes dhe shumë paragjykues ndaj gjithë procesit që është zhvilluar rreth kësaj. Dhe nëse interesi i gjithë neve ka qenë zbardhja e këtij rasti dhe vazhdon të jetë zbardhja e këtij rasti, atëherë ne duhet të presim institucionet të dhënë fjalën e tyre. Sa i përket publikimit të xhirimeve, unë e them që ju keni ndëgjuar deklaratën e kryeprokurorit në Prizren, dhe ai vetë ka deklaruar se çdo gjë që ndërlidhet me rastin është konfiskuar me urdhrin e tyre, dhe prandaj në pjesën e hetimit të brendshëm që jemi duke e zhvilluar si Ministri e Drejtësisë, objekti i hetimit është edhe publikimi i këtyre xhirimeve, nëse ato kanë rrjedhur nga shërbimi korrektues apo nëse ato janë konfiskuar dhe matutje kanë rrjedhur nga ndonjë organ tjetër. Do të thonë tashmë Ministria e Drejtësisë veç ka ngrit një komision hetues, siç e thatë, për të po se nga realisht kanë rrjedhur pomje. Jo vetëm për këtë, Ministria e Drejtësisë më njëherë pas rastit ka ngrit një komision hetues i cili do të shehë me saktësi përgjegjësinë e secilit zyrtar në burgun e Prizrenit dhe më tutje në rastin për cilin po flasim. Dhe e thash që objekti i këtij hetimi mund të jetë dhe është në fakt edhe rrjedhja e këtyre publikimeve. Zoti Dushi, sepse keni qenë edhe sekretar i Ministrisë së Drejtësisë më herët, a është normale që një i burgosur, po flasim për pjesën teknike, ndoshta është një rregull brenda shërbimit korrektues që sigurisht efektuan edhe në pjesën politike pastaj siç po shihet. A është normale që një burgosur brenda ose për të shtuar pyetjen, a janë të sigurt burgosurit tonë për burgje, zotri Dushi? Sepse janë ngrit një mal dyshimesh çka realisht ndodh brenda burgjeve të Kosovës, edhe më herët, por sidomos tani. Dhe në anën tjetër, për qenë shumë sinqert, pretendimet e opozitës në këtë rast të vetëvendosës kur thotë që shtetit i vdiq në duar një burgosur realisht për të pretendimeve tyre politike, sikur janë sakta, sepse realisht shtetit i vdiq duke mos e paragjykuar vdekjen nëse ishte vetvrasje ose mund të jetë vrasje varësisht nga hetimi, nuk duan të paparagjykojnë, ma njëri ka vdek brenda burgut, ka vdek në qendër të paraburgimit Prizren. Nën përkujdesje shtetërore realisht. Po ju e përmendët edhe përvojën time më të hershme dhe unë flas për një periudhë, sidomos në vitin e 8 kur menaxhimi i burgjeve ka kaluar nga institucionet ndërkombëtare te institucionet vendore dhe ky tranzicion që nuk ka qenë i lehtë është bërë nga ana jonë. Dhe unë ju flas për një periudhë, sidomos në pjesën e parë të vitit 2008 kur po e them për herë të parë, ndoshta për opinionin, burgjet janë ruajtur pa asnjë armë të vetme. Sepse ata në vitin 2008. 2008, në pjesën e parë të vitit 2008, sepse përgjegjësit e armatosur, do t'i quaja, për t'i ruajtur burgjet, kanë qenë pjestarët e UNMIK-ut, ndërkohë që pas shpalljes së pavarësisë fillon të rregjë e tyre. Normalisht, me njëherë në një pjesë kamesi i vitit 2008, ne kemi krijuar edhe njësitet përkatëse të armatosur, atë cilat kanë ruajtur burgjet, dhe praktikisht mund të them që kjo faza e tranzicionit ka qenë tejet e vështirë për neve në atë periudhë për të arritë për që të konsolidojmë burgjet në përgjithësinë kuptimin edhe të sigurisë të tyre, por edhe të trajtimit të burgosëve. Ajo që ka unë kom parë tash, sepse ju e dini që unë jam tash në një periudhë të vëndshme, jam emëruar si zënës Ministri i Drejtësisë, kom parë që me gjitha te në sistemin e burgjeve ka shumë qka që duhet ndryshoj. Ka shumë qka që duhet të zhvillohet matutje dhe të avancohet matutje. Kjo ndërlidhet, qoftë me bazën ligjore, duhet një rishikim i ligjit mbi ekzekutimin e sankcioneve penale. Duhet shohim menaxhmentin, qoftë në drejtorinë qendrore, apo drejtarët e burgjeve. Ka një sistem i cili funksionon çuditshëm në shërbimin korrektues në përmasa goxha të mëdha me ushtrues detyre. Ke ushtrues detyre shefat sigurisë në burgjeve, ke ushtrues detyre drejtarë të burgjeve, ke ushtrues detyre në drejtorinë qendrore dhe praktikisht kjo nuk nënkupton ndoshta që ata njerëz nuk do ta kryjnë punën siç duhet, por t'ju thënë të vërtetën, në sistemin, në menaxhimin e burgjeve, ku në një farë forme duhet pak edhe një dozë më e lartë, do të thoja, e frigës nga nivellet e ndryshme, vertikale të funksionimit të tyre të hierarkisë,
Pastaj stafi nga njëherë në raport me këta ushtruz dhe tyre të cilet shien si të përkoshëm aty din me qenë edhe të pandëgjushëm, edhe neglizhent, edhe refuzus, edhe dhe kjo e cenon funksionimin e gjithë mbarshëm të mirë të burgjeve. Prandaj, ajo çfarë unë dua të them, sepse rasti i Astritit ndoshta për shkak të rrethonave, për shkak të arsyeve për cilat ai ka qenë i arrestuar, dallon, por se qoftë në burgjet e Kosovës, por edhe në burgjet tjera në botë, kudo, rastet e vetvrasjes ndodhin. Na e thamë që nuk po e paragjykojmë, por po flasim për rastet vetvrasjes që ndodhin, pavarësisht faktit që shteti ka në dorë, shteti e mbikëqyrë gjatë krejt kohës, jenë rastet nështa që nevojitet një ekspertiz tjetër për trajtu, por nga përvoja ime është se kur në raste më të hershme flasë, sepse edhe unë kur kam qenë ka pas rastet e vetvrasjes, është vërejt që në momentet kur një i burgosur apo i para burgosur vendos të kry një akt të tillë, zakonisht edhe e kryjnë, e gjenë momentin. Por, me që jemi tek zinxhirët e sistemit drejtësisë realisht, Indieri është thënë, pota të mortën, emisionin e kaluar, në kryetorin e vetëvendosjes për 68 ditë para burgim, ai asnjëherë nuk është marrë në pyetje nga hetuesit për çështjen për cilën ai realisht ka qenë burg. Pastaj, e fundin e ka me fatalitet. Është thënë shpeshherë që po luhet shumë me rastin dhe po përpiqet që të bëhet politik pastaj me rastin zoti Dushi. A ka ngjitësi, a ka çalime në këtë proces, sepse po flasim dhe gjithmonë po referohet opozita dhe vetëvendosja po referohet si burgosje politike, çështjet politike, vrasje politike e tjerë e tjerë. A duhet krijuar përjashtimin, përshpejtimin e procedurave për raste ndihshme, sepse ky grup është paraburgues nën pretendimet e sulmit që është cilësuesi i sulmit terrorist ndaj objektit të kuvendit të Kosovës. Ndërsa nuk është marrë në pyetje për 68 ditë sipas pretendimeve gjithmonë po them të opozitës. Kështu tha zoti Dardan Sediu që është nën kryetari vetëvendosjes. Po tash pjesa për cilën po flisni ju është kompetencë e organeve tjera, është kompetencë e prokurorisë e cila në mënyrë të pavarur zhvillon hetimet. Dhe nga praktikat të cilat i njoh prej distance po flas të prokurorisë, janë në një farë forme një agent të cilët prokurorët e ndërtojnë për rastet caktuara. Dhe kjo ndërlidhet edhe me pjesën e punës së policisë në teren. Unë nuk mund të gjykojnë këtë rast, nëse ka qene drejt kjo periud, ka që gjatë kohore, që prokurorin nuk kanë dërmar asgjë në lidhje me rastin. Por është kërkese vazhdushme e neve, e jona, qoftë në pjesën e korrigjimeve apo përmirësimeve, ndryshimeve që i bëjmë në bazën ligjore, qoftë në pjesën e mekanizmave të cilat i krijojmë brenda këtyre organeve përmes ligjeve që i sponsoron Ministria e Drejtësisë, kërkese vazhdushme e jona është që rastet të procedohen me shpejtësi në kuptimin që njerëzit mos mbesin peng në proceset të ndryshme në sistemin e drejtësisë, mos mbesin peng i vonesave të parësyshme të prokurorëve, gjyqtarëve apo organeve tjera në raste të caktuara. Prandaj, nuk mund të gjykojmë, është pyetje ndoshta më shumë për prokurorinë e shtetit. Megjithatë, tendenca duhet me qenë që këto raste kaq të ndihshme proceset të zhvillohen në një afat më të shkurt. Të kthejmë edhe njerë të ato problemet që ju i evidentuat, ose i keni evidentu në këtë periudën e shkurt sa jeni emruar si zëvëns minister. Tha që në vitin 2008, kur ishit sekretar në Ministrinë e Drejtësisë, që nga ajo periudë që mund të konsideruat një periudë e tranzicionit që ju referuat edhe nga ulmiku tek vendoret, më thonë kanë kaluar 8 vjetë zotri Dushi dhe sistemi e drejtësisë realisht shërbimi korrektu si Kosovës, për të saktësu në kodër të burgjeve tona funksionan ende me ushtruz dhe tyre, krasat asti i vargut problemeve që ta të vazhdojnë tjetë. Ku është problemi? Do më thënë, a është vullneti politik, a i që i mbon pen këto procese, apo është një birokraci në munges një standardit, një kulturë, një traditet funksionimit në këtë rafsh? Vullneti politik, nëse e marim, analizojmë, konsideroj që edhe për gjithë këto vite nuk kam munguar. Pastaj, ajo çfarë ndoshta është më ndihshme në sistemin e menaxhimit të burgjeve, është pjesa e stafit apo
profesionalizmit që ne kemi arrit të asigurojmë atyre standardeve për cilat folet edhe ju, tek menaxhmenti i burzeve. Tek menaxhmenti i burzeve. Unë e them, që nga ditë e parë, kur unë kam shku në Ministrinë e Drejtësisë, normalisht pas shqyrtimeve fillestare që unë i kam bërë, sidomos sistemit edhe pse nuk është përgjegjësi primare e imja menaxhimi i burzeve, sepse në një farë formë ne i kemi ndara disa detyra aty edhe me kolegë tjerë zonës ministra, por kam vrej që shërbimi korektus ka nevoj urgjente të një rishikimi funksional të ti. Dhe atë e flasë, e përmenda dhe ma parë, ndërtojmë një drejtori qëndrore, profesionale dhe t'i ofrojmë aso drejtorie. Gjithë mështetjen e nevojshme politike për të vu rend në gjitha qendrat e paraburgimit, qendrat korektuse dhe burgun e sigurisë lartë. Pastaj të shqyqojmë performancën e drejtarve të këtyre qendrave, sepse ka drejtar që kanë performancë jashtë zakonisht dobtë. Dhe tash së fundmi, një prej tyre, drejtorin e qendrës korektuse të Dubravës, e kemi suspenduar për një rast tjetër. Shqyqojmë pra përgjithsisht performancën e tyre. Shikojmë, janë pjesa tjetër e stafit që konsideron pjese menajmentit të burgjeve, shefat të sigurisë, udhëhecit të pavioneve. Gjithë këta, të bojmë një analizë të thukt dhe të shojmë nëse duhet të bërë ndryshime saj përket pjesës së legislacionit, bazës sekondare ligjore që konsideron regulative sekondare ligjore, por edhe në aspektin kadrovik të këtyre. Dhe, thëmë vërtetën, kjo ka qenë në një farë forme si ide e cila kam betë të diskutohet tutje, por rasti që ndodhi praktikisht në zuri dhe sigurisht që do të përshpejtoj këte, sepse unë insistoj që në sistemin e menaxhimit burgjeve duhet një reforme thellë. Në kuptimin, ndryshime pozitive. Sepse është thënë zoti Dushi që brenda burgjeve qarkullojnë narkotikët, po flasë gjithmonë ajo që ka realisht është në media. Qarkullon alkoholi, një pjesët burgosëve vazhdojnë me ikzu në nivel të lartë privilegjeve, një pjesët tjetër, dhe më thënë, varësish prej linqeve që mund të kryojnë me të fortit, nëse mund të quim kështu, e tjere, tjere. Më thënë, është tënë dhe është raportu në vimë si për një degenerim të këti sistemi realisht. Dhe ajo që më shqetësën mua në këtë rast, naturisht edhe qytetarët e Kosovës është, kanë kalu 8 vite që kur burgjet realisht menaxhohen nga stafi vendor dhe siç po identifikojnë edhe jo, vazhdojnë të kenë probleme të cilat mund duhet edhe një periudhë 2-3 vjeçare nëse punohet intensivisht për t'i kuruar realisht. Tash kur flasim për kontrabandën që zhvillohet në burze, tendenca duhet me qenë që me minimizu, me mundësinë me ndalë përfundimisht. Ndërsa në këtë fazë jo e përmendët privilegjet, mund të them që nuk ka trajtim matutje të privilegjuar të askujt në burg. Arsyet, shkaqet pse njerëzit janë aty mund të jenë të ndryshme, por se trajtimi duhet të jetë i barabartë për gjithë, konform ligjeve në fuqi, duke respektuar plotësisht të drejtat dhe liritë e tyre. Unë e them shpesh herë edhe gjatë diskutimeve dhe me stafin e burgjeve, ndëshkimi i secilit që është brenda për pavarësisht për çfarë vepre është, është heqja e lirisë. Dhe ne nuk mundemi, nuk guxojmë dhe nuk duhet, është e kundër ligjshme, është kundër kushtetuese, nëse provojmë që edhe me një ndonjë metodë shtesë ta ndëshkojmë dikën varësisht nga vepra që ai ka kryer. Prandaj ne duhet kujdesemi për sigurinë e tyre. Duhet kujdesemi për shëndetin e tyre. Duhet kujdesemi për ushqimin e tyre. Duhet kujdesemi për ambientin në cilin, higjienën atë ambientit. Këto janë obligime që ne kemi në raport me ta, pavarësisht arsyeve apo shkaqeve që ata i ka shtyrë t'jen të burgosur. Prandaj, unë mendoj që jo, ndoshta, 2-3 vite nuk janë nevojshme, unë mendoj që nëse shkojmë dhe kavullnet politik, në një periudhë shumë shkurt mund të bëhen reforma substanciale në sistemin e menaxhimit të burgjeve dhe do të mund t'i reatojmë, do të isha burgjet përgjithsisht në Kosovë. Para se të mbyllim këtë pjesë të parë bisedës zoti Dushi, më intereson të kthehem edhe një herë tek pjesa e atij hetimit brendshëm që Ministria e Drejtësisë ka iniciuar. Sa pritni të zgjat kur qytetarët e Kosovës realisht mund të presin një kumtim, një rezultat fillestor të asaj se realisht çka ka ndodhur me 5
mentor të vitin që ndërën e para burgët në Prizre, naturisht edhe tek pjesa pomjeve, sepse kam përshtypje se në munges të opinionit zyrtarë, përfaqësuesve të institucioneve, po i lihet hapsirë të madhe pjesës tjetër që është pjesa politike realisht, pas edhe familja, edhe media që të spekulojnë në mënë të rasti. Po, mendoj... Po, i referuam saj pjesës kohës. Saj për këtë kohës, unë nuk mund të them në një kohës, sepse kjo varet nga gjeturat, nga ajo me qëfar këj komision do të balafaqohet në pjesën e punës vetë gjatë këti jetimi. Unë do të tëja dhe pse është mirë që gjërat të dalin si përfaqen kuptimin që të ndalin këto spekulime dhe gjërat dalin në pahë në kuptimin e zbardhjes së rastit në përgjithsi, por ajo qëfar unë do të tëja në këtë fazë, që thëmë të vërtetën nga natyra ime punës, unë jam i thtarë më shumë i cilësis se sa i shpejtsis. Sepse nëse bojmë presionin e që në një afat më shpejt zhvillohen këto hetimet, në byllën, në gjerim një rezultat, atër ne mund ta dëmtojmë procesin kuptimin kualitativ. Dhe mund të mos vim deri tek përfundimet që ndihmojnë në zbardhjen e rastit. Prandaj, ne pa i caktuar komisionit një afat të prerë, por me vërejtjen dhe sugjerimin që në një afat sa më shpejt, kemi kërkuar prej tyre që punën ta zhvillojnë në mënyrë kualitative dhe të ofrojnë dhona cilat neve na krijojnë një pasqyrë mbi atë se cila është përgjegjësia e secilit brenda qendrës para burgimit në Prizren dhe drejtorisë qendrore shërbimit korrektues apo edhe matutje. Shohim dhe konform të gjeturave, sigurisht që Ministria e Drejtësisë, ashtu siç janë deklaruar edhe më parë, do të jetë krejtësisht e gatshme që të marr masa apo shqiptoj masa ndaj përgjegjësve në këtë rast. Realisht pomet që kanë rrjedhë nga qendra para burgimit kanë mund dolin dhe nga prokuroria, sepse tha që një pjesë aty në filmimeve ose tër filmime të asaj ditë janë konfiskuar nga prokurori, apo jo? Jo, e thash që prokurori është deklaru që kemi konfiskuar gjithçka që ndërlidhet me rastin. Dhe unë po duhet besoj, sepse nuk e kemi hetimin e Ministrisë së Drejtësisë akoma, po duhet besoj që gjirimet e kamerave do duaj me qenë gjë e parë që prokuroria apo policia konfiskon në kuptimin merë në kuptimin e provës materiale që ka. Prandaj, kjo dhe matutje mbetet së qarohet, por konsideroj që ajo që ka është më rëndësishme që shpresoj shumë që ato gjirimet mos jenë dëmtuar dhe të mund të shërbejnë prokurorisë në zbardhjen e rastit në fjallë. Në rrethonat pyetja fundit për këtë pjesë, në rrethonat kur vërtetohet që pamjet e tilla kanë dalë nga zyrtarët të shërbimit korrektues Kosovës, a do ndërmirren masa me ta, në raport me ta, zoti Dushi, sepse gjithsesi, unë do t'insistoj... Mësoj pajtuar që ishin edhe në pjesën etike dhe të ndjenjave, ka bëmi, ju referuat familjes, ka qenë gogja e ndishme, edhe për qytetarët e Republikës, edhe në raport me timin, po edhe për familjet direkt me gjitha, e rëndë shihen ato pomi. Unë do t'insistoj, edhe thash që pjesë objekti ati jetimi të brendshëm është edhe kjo publikimi këtyri gjirimeve, dhe sigurisht në brenda shërbimit korrektues ka regula si pas cilave zyrtarët e këti shërbimi duhet të silën, prandaj nëse është bërë diçka e tilë dhe vërtetohet që këto pami kanë rrjedhë nga shërbimi korrektues, insistimi ju do tjetë gjithsesi që ata persona t'japin përgjegjësi konform ligjit dhe regula në vend fuqi, sepse e thash, kjo ka qenë jo korekte, ne gjithë në këtë fazë është dashtë të japim kontributin gjithë pas një dalim që zbardhët rasti dhe të ruajmë spaku të kemi konsideron dhe i familjes dhe të mos e lëndojmë, jo vetë me publikimin e gjirimeve, por të mos e lëndojmë edhe me skena tjera të cilat kemi parë në media që nuk kanë etikë as politike, as profesionale dhe cilat konsideroj që e kanë bërë sigurisht pa dyshim familjen në dijetë. Pra është spekuluar dhe është keqëpërdorur një rast tragik i një triu për ndërtuar, ashtu si që tha edhe mbrëm nga Kryeministri Kosovës, për ndërtuar një kauz tjetër politike. Dhe kjo nuk është korrekte. Nuk është korrekte me opinionin, nuk është korrekte me familjen, nuk është korrekte me astritin e ndjerë. Bëjmë një shkputje të shkurtër reklamash dhe këthejemi, vazhdojmë bisedën pjesën e dytë, naturisht do të flasim për një plakë këto në 16 veqare që janë të pagjetorit realisht, me cilët mirëni aktivisht si zëvënës Ministri Drejtësis, dhe në pjesën e dytë bisedojmë pak për zgjedhjet, zotri Dushi. Regjia, shkojmë e një blok reklamash.
Jemi rikthyer në studio të nderuar shikues, vazhdojmë bisedën me zëvendës ministrin e drejtësisë zotin Florian Dushi. Zoti Dushi, ju kemi parë, jeni mjaft aktiv në grupet punuese, në aktivitetet që flasin për zbordhin e fatit pa gjeturve. Thash, në mbyllje të pjesës së parë, është një plag që kullon realisht, që do të thonë një vërtetë e madhe që ka rënduar mbi ndërgjegjen edhe institucioneve, edhe qytetarëve, edhe të medjave, një numër i madh i familjeve e vuajnë ende faktin që nuk kanë ende edhe një varr për t'i qarë të dashurit e tyre. Çka realisht është bërë dhe kur mund që Kosova ta shërojë përfundimisht këtë plagë? Ne dimë që shtetet ndaj janë Bosnia, pastaj edhe Kroacia, gjitha vendet që realisht kanë qenë përfshirë në konfliktin e Jugosllavi, ende vazhdojnë dhe ende përballen me këtë problematikë. Po ashtu si që thatë edhe ju, do të është një plagë e cila rëndon mbi familjet e tyre në radhë parë, por që sigurisht na bënd të ndihemi keq edhe gjithë neve për faktin se kjo çështje, zbardhja e fatit të këtyre personave, pavarësisht vullnetit të institucioneve të Kosovës, angazhimit tonë, është një çështje që duhet zgjidhet në mes dy palëve, që është pra pala e Prishtinës dhe pala e Beogradit. Gjithsesi, në këtë pjesë, unë mund të a konfirmoj që edhe matutje vazhdojnë takimet e grupeve dialoguse, vazhdojnë takimet e grupeve të ekspertve me palën e Beogradit, por se ajo qëfar mund të them është që pala e Beogradit është plotësisht jo korrekte. Qeveria e Beogradit është plotësisht jo korrekte në këtë raport, sepse është në një farë forme e papranueshme që ata cilën sikur nuk kanë asnjë informacion sa i përket vendodhjes së varrezave masive në të cilat supozohet se janë qytetarët tonë, do të thoja, të kidnapuar gjatë luftës, të vrarë këtu dhe të bartur dikun në Serbi si të vdekur, apo të marë të gjallë dhe të vrarë dikun në Serbi pas taj të varrosur. Unë konsideroj që nga ajo që fa ne dim, nga ajo që fa ne njohim këtë raport, qeveria e Serbis luan duke shfrytzuar për interesat të veta këtë proces për faktin se është krejtësisht e pamundur që të mos dijen varrezat masive ku ndodhen në Serbi. Prandaj, në këtë rrafsh, është te jeti nevojshëm një presion akoma më i madh i faktorit ndërkombëtar, në këtë rast sidomos i Bashkimit Evropian për faktin edhe të bisedimeve tjera cilat zhvillohen në Bruxelles, për detyruar apo për shtyrë qeverinë e Serbisë që të ndërprej këtë lojë dhe të ofrojë informacionet, të ofrojë mundësit e gjetjes varreza masive cilat ndodhen në Serbi. Tash se fundmi është duke u zhvilluar, janë duke u zhvilluar disa gërmime të cilat në munges fondësh, si që është thënë nga qeveria Serbisë, janë ndërprej njëherë, pritet vazhdojnë prapë, me pjesëmarrje normalisht edhe të zyrtarëve të Komisionit Qeveritar për Personat Zhdukur, edhe të ekspertëve mjekoligjor të Kosovës, se kam fjallën, edhe të ekspertëve tonë mjekoligjor, por se thëmë zakonisht për shkak të lojrave të cilat jo lunë, për shkak të qasjes jo korekte, ndo njerë edhe jo njerëzore do të quja të qeverisë së Serbisë, kjo proces zgjatët dhe te zgjatët pa fund dhe sikur në momentet caktuara kur pritën apo ndodhin zhvillime që ndërlidhen në raportet e Serbisë me Bashkimin Evropian, gjendet një varrezë masive dhe në raste tjera heshtet, prolongohet apo shtyhet. Si institucionet Kosovës, jemi në fazën e një koordinimi të plot në mes të grupit dialogus, Komisionit Qeveritar për Persona të zhdukur dhe Ministrisë së Drejtësisë në pjesën e përgjithësisë që ka të bëjë me Institutin e Mjekësisë Ligjore. Jemi në fazën e koordinimit, kemi mbështetjen edhe të faktorit ndërkombëtar në Kosovë, në këtë fazë kemi mbështetjen edhe të ambasadës së Britanisë së Madhe, në fakt një donacioni do të quaja që vjen nga qeveria britaneze, sepse ju e dini keni pas mundësinë të shihni edhe interesimin e princit Charles gjatë vizitës në Kosovë rreth këtyre rasteve.
Dhe prandaj, në këtë koordinim, nga ky koordinim, ne synojmë që të sigurojmë një mbështetje më të madhe të faktorit ndërkombëtar, një mbështetje e cila do të përkthej në presion për qeverinë e Serbisë dhe të shohim çfarë mund të bëjmë për familjet e këtyre personave, sepse edhe këto familje kanë nevojë për një ndihmë, për një mbështetje akoma më të madhe institucionale. Gjithë kjo normalisht bëhet, mos ta lë pa e thënë, në koordinim plot edhe me shoqatat që përfaqësojnë këto familje të personave të zhdukur. Po kthehem edhe një herë përmend dialogun që ne e bëjmë me Serbinë. A e ka luajtur rolin e vet të mjaftueshëm? A ka mujt Kosova zoti Dushi të bëjë më tepër presion në raport me të paqeturit ndaj Serbisë? Sepse kemi po që dialogu shpesh herë ngjet si rezultat i presioneve dhe shantazheve që bën Beogradi në raport me arritjen e qëllimeve të caktuara të vetat. Po kur ata u largun nga Sonca kuvendit për të mos votuar demarkacionin, është çështje e po ashtu e votave të deputetëve serb kuvend, forca e sigurisë Kosovës etj. Ata dinë që brenda Kosovës shpesh herë bllokojnë proceset më dha kur janë në pyetje realizimi interesave të komunitetit tyre ose Beogradit brenda Kosovës. Sa realisht ka bë Kosova, sa ka kërcnuar, nëse mund ta themi kushtimisht, ose sa ka qenë e ashpër në raport me kërkesat për zbardhjen e fotit paqeturve, për këto varreza që po thoni gjenden diku në për Serbi, por që zyrtarët lartë të shtetit atje hezitojnë, gurojnë, bllokojnë këto informacione në raport me institucionet e Kosovës. Po, ajo çfarë dëshiroj të them është se procesi i bisedimeve që është zhvilluar dhe po vazhdon zhvillohet në Bruksel, në mes të Beogradit dhe Prishtinës, është një proces i cili ka filluar zvoni, kur them zvoni, ka 2-3 vite që ka filluar. Ndërkohë, ajo që dialogu që zhvillohet për të paqeturit, është një proces që s'është ndërprerë asnjëherë këto vitet e fundit. Është udhëhequr, nëse ju kujtohet juve, nga indjeri akademik Pajazit Nushi dhe tash zvoni është emru një zyrtar tjetër si udhëheqësi i grupit dialogus. Pra është një dialog i cili vazhdon. Vazhdon, por se nuk mund themi që ka pas një shkputje asnjëherë, por thjesht qasja e palës sërbe ka qenë jo e drejtë këtë proces. Prandaj, kur e thash, jemi në fazën e një koordinimi më të madhë, sigurimit të një mbështetje e cila do të përkthej në një presion për qeverinë e Serbisë, nështa jemi edhe në fazën, gjatë këti koordinimi, jemi edhe në fazën e një vlerësimi, se cila do të duaj me qenë qasja institucionëve të Kosovës. Nëse do të vazhdohet në dialogun i cili është duke u zhvilluar me palën sërbe ekskluzivisht për personat e paqetur, apo nëse ka pas ide që kjo temë zhvendoset në nivele tjera politike dhe diskutohet në Bruksel. Prandaj në këtë fazë, unë mendoj që na mbetet presim edhe pak kohë dhe të shohim se si do të shtyhet tutje ky proces. Informacionet që kemi si media dhe që kanë çarkulluar shpesh zëra ka që edhe individualisht, rase individualisht, njerëz që kanë marrë pjesë në ato krime në Serbi, domethënë për te vullnetit të shtetit kanë raportuar shpeshherë për varreza ndryshme masive, për vendodhje trupave etj. Ndoshta ky intensitet i dialogut që ka bërë Prishtina me Beogradin, sepse është i vetmi kontakt real që ne kemi momentalisht me ta për të zgjidhur një mëri çështjesh në raport me dy shtetet tona, mungesa e këtij intensiteti edhe njëherë ka bën ndoshta që edhe familjarët ti të bëjnë presion, se kemi po shpeshherë tek protestojnë, tek ngrihen rrugë, të bëjnë presion mbi institucionet etj. Për të zbardh, për të insistuar ndoshta edhe personalisht që të gjenden trupat e më dashurve të tyre, anëtarëve të tyre të familjes. Ka raste të tilla, ashtu si që përmendet edhe ju, kur dikush nga pjesëmarrësit e atyre krimeve ka ofruar informacione, por është numër 8 i kufizuar. Në raste shumë të pakta. A kanë rezultuar suksesshme si informacione e zotit Dushi? Po, ka pas raste kur kanë rezultuar suksesshme, ka pas edhe kur nuk ka dalë asgjë nga ato informacione. Megjithatë, ne duhet të mirë kuptojmë familjet, ato kanë drejt të insistojnë, kanë drejt të kërkojnë, kanë drejt të bëjnë presion ndaj institucioneve të vendit, sepse vërtet kjo është një plagë, e përmendëm që në fillim tetë rond është e tepër rënd që për kaq vite të presin në fazën e parë, të presin të ju kthehen gjallë. 17. 17 vite, në fazën e parë të presin që mos eventualisht do të ju kthehen gjallë. Dhe tash spaku
ku formën e tyre që ta kenë një varë pranë cilit ata do të qanin dhe do të luteshin për ta. Prandaj është tepër e vështirë dhe duhet kemi mirë kuptim ndaj këtyre familjeve dhe duhet qëndrojmë vazhdimisht. Unë kam provuar edhe në periudha më të hershme, edhe kur nuk kam qenë fare në Ministrinë e Drejtësisë, kam provuar që qoftë edhe simbolike, në mënyrë simbolike, të qëndroj afër këtyre familjarëve dhe të mbështesim për atë sa kemi mundësi. Nga sa po thoni, do tjetë një proces i gjatë realisht dhe do tjetë një proces i mundimshëm? Po tashmë, është proces i gjatë. Nëse mund të parashikojmë dhe i mrekulli nga pola sërme, nga se thoni, procesi tashmë është të gjatë, që janë 17 vitin pytje dhe unë shpresoj që këtu e tutje nuk ka asë një arsye. Unë edhe në komunikime me zyrtarë, ndërkomtare, kam thonë shumë herë, që ato që e thashtë dhe më parë, ajo se qëfar dimni për mënyrën e funksionimit shtetit sërbë, të organeve të sigurisë, të organeve të mbrojtës, ajo qëfar ne njojmë, fatkecësht nga përvoja tona matershme, dim që është e pamundur që në Sërbi të hapën vareza masive dhe organet të sigurisë dhe të mbrojtës të shtetit më din. Dhe nëse shojmë edhe nga përfaqësimi politik në Sërbi, ne kemi një vazhdimësi të disa bile prej figurave të cilat kanë qenë pjesa ati regjimi që ka kryer krimet në Kosovë në atë kohë dhe janë pjesë e qeverisë aktuale. Prandaj, unë konsideroj që duhet një presion më i madh i faktorit ndërkombëtar, këtes mund të bëjnë veçmas pala kosovare, duhet një presion më i madh i faktorit ndërkombëtar që detyroj ata që t'japin gjitha informatat që kanë rrëdhë varezave masive, sepse unë në asë një rast nuk besoj që ata nuk i kanë këto informata. Zotit Dushi, në fund, kalujem një temë tjetër shumë shkurt si njëhës dhe pjesmarës aktiv, realisht Komisionin Qëndror të Zgjedhjeve, si njëhës si sistemi zgjedhor dhe i ligjit për zgjedhjet Kosovë. Tashmë, prezidenti thos që i kaftu partit politike një tyrez, për mes cilës a i synan që të merë propozimit e tyre dhe duke që Kosova veç ka fillu fazën e parë të reformës zgjedhore. Është në vimësi, në më thonë, në këto vite, sa kemi pas një tin lesë gjithorë, që është një lesë që ka pasur ngecje, ka qalu në disa pozicione, shumë njerës ka ndalë nga i proces me një vargë ankesash dhe pak nacis realisht, qka duhet ndryshuar në kuadrë të ligjit, qka duhet bërë partit politike, shteti dhe institucionet që zgjedhë tashme nacionale, natyrisht edhe ato lokale që janë pjesë dhe detyrueshme, dhe më thonë, një vitin ashtë në futëm e një vizë gjithëdhur, qëka dhe du të ndryshojmë që t'jenë më të mira? Kërkesa ime e vazhdueshme, prej zgjedhjeve të para të vitit 2009, zgjedhjeve të para lokale të cilat Komisioni Qëndror i Zgjedhjeve ka organizuar në mënyrë të pavarur nga faktorin ndërkombëtar, sepse e dini ma parë, organizimi zgjedhjeve ka qenë kompetence rezervuare unë mikut, përmes OSBS, misionit OSBS Kosovë, ka qenë që ligjit ndryshohet. Dhe atë e ndryshohet në disa segmente të regullimit ti. Kërkesat e mija nështë ta ma theksuara kanë qenë sa e përket qështjeve teknike, organizative që ndërlidhen me procesin zgjedhor, sepse pavarësisht fakti që ato janë teknike, ato ndikonin, apo, të thëmë ndryshe, cenonin integritetin e zgjedhjeve në Kosovë. Pastaj pjesa tjetër ka qene kërkesa për ndryshime përmbajtësore, që kanë të bëjnë drejt për drejt me sistemi zgjedhor, dhe që une përkrah edhe atë. Pra, ndryshime duhet ndodhin qoftë në nivelin e qështjeve që trajtonë Kosovë si qështje politike, por që ndërlidhen me sistemin zgjedhor, qoftë me qështje që kanë të bëjnë që janë që duken teknika për organizative. Po qështje të sistemit janë qështje listave, vetë sistemit... Si duhet përshamot, është qështje shumë e përfullu, qështje listave? Proporcional, apo sistemit majoritar për caktimi, qështje që ndërlidhen me pragun zgjedhor, me zonat, këto e në gjitha qështje të cilat varsisht nga si janë të reguluara, e determinojnë, apo i japin emërtimin për katës sistemit zgjedhor. Gjitha këto tema duhet të diskutohen, reforma zgjedhore është të jetë me rëndësi, është si iniciativë është shumë regullë, sepse kjo është dashtë buroj, është dashtë vijen nga dikush, por ajo që për mua është akoma më rëndësishmë është
që në këtë iniciativë, në këtë proces, marrin pjesë gjitha subjektet politike. Unë e konsideroj jo të drejtë, mos pjesëmarrjen e opozitës. Ato leti ruajnë temat, leti ruajnë rivalitetet të cilat i kanë me pozitën apo me prezidentin. Let vazhdojnë dhe tëja kundështit kritikat e tyre rrëth proceseve tjera që zhvillohen në Kosovë. Ne duhet kemë mirë kuptim për opozitën, sepse në fund fundit kjo është edhe roli opozitës në një sistem demokratik. Por letë ofrohen dhe t'japin kontributin e tyre në procesin e reformës zgjedhore, sepse reforma zgjedhore është tetë më rëndësi për shtetin, për qytetarët e Kosovës dhe për vetë subjektet politike. Ka pas probleme shumë tek listat, kandidat brenda partive në anku që po vidhen votat njëri tjetrit. Realisht ka pas shumë probleme. Ju keni qenë vetë antar i këshillit të përgjithshëm zgjedhor i KQZ-s dhe ka pas një numër të madh të ankesave, të cilët do të thonë një numër të madh të paknaçive. A duhet mbyllen listat, zoti Dushi? A është një shmangje nga demokracia drejt për drejt rrethonat kur mbyllim listat, sepse shpesh luhet me këtë kartë në opinion publik se nuk është demokratike që të mbyllim listat. Jo, për shkak të këtij lloje të manipulimit, siç e thatë ju, me votat e kandidatëve, ne si KQZ në zgjedhje të marrshme dhe sidomos flas për zgjedhjet e vitit 2010, jemi detyruar që të rinumrojmë deri në 40% të kutive të votimit. Si rezultati ankesave Si rezultati ankesave, jo dhe krejt si rezultati ankesave, por është një sistem i cili vepron brenda qendrës numrimit rezultateve të KQZ-s që i detekton shkeljet në raste kur nuk mund të kalkulojnë një vot. Nuk mund të fshehen shumë sakt këshillat e vendvotimeve, i detektojmë dhe ato pastaj sipas procedurave tona i fusim në rinumrim. Megjithatë, unë konsideroj që subjektet politike duhet të angazhohen për të evituar këtë formë të manipulimit, sepse po kemi deformim të vullnetit të qytetarëve në kuptimin e përfaqësimit të individëve të deputetëve në Kuvendin e Kosovës. Por ato duhet të bëjnë vlerësimin. Nëse duhet të merren masa apo të ndërtohen mekanizma të cilat parandalojnë këtë deformim të vullnetit i cili ndodhë përmes leximit jo të sakt të votave të qytetarve nga flet votimet, përmes përshkrimit jo sakt në ata formularët të rezultateve dhe të KQZ-s, apo duhet mbyllin listat. Unë nuk jam gjendje tash për tash tëmë cila dhe tjetë njëra ma e mirë, por në instancë të fundit unë konsideroj që për subjektet politike, në kuptimin e angazhimit të përgjithshëm të gjitha tyre kandidatëve brenda subjektit politik, është që listat të mbesin të hapura dhe pastaj këto përveç kësaj duhet vlerësojnë edhe pjesën tjetër se çështja e mbylljes së listës apo hapjes është çështje kushtetuese dhe duhet shohin nëse do të hyjnë edhe në pjesën e ndryshimeve kushtetuese për këtë çështje. Prapse prap mendoj që përfundimisht që duhet bën ndryshime të cilat nuk lejojnë që integriteti zgjedhjeve dhe të cenohet praktikisht ndryshime të tilla të cilat e korrektojnë, e përmirësojnë sistemin zgjedhor në përgjithësi dhe si rrjedhoi, ne e dimë gjithë që sistemi zgjedhor apo ajo çfarë është e rregulluar me sistem zgjedhor ndikon drejt për drejtë në sistemin politik të vendit tonë. Faleminderit që ishit politik në Tribuna Channel sonte, zoti Dushi. Faleminderit nga ju. Të nderuar shikues, kaq kishim për sonte, unë ju le ta kem javën tjetër, do të takohemi të martën në 22:05. Deri atëherë mirëmbëjtje.